Themi Studio, përsi të gjikohen dhe më bashkohet një tështën program, më më mirë më, më më më. Triumfi Strasburgut, si të shojim, si analizuat ju si juriste? Triumfi familje Snika edhe triumfi Strasburgut dhe shkujnjimi për dretsin shqiptare, cila thjesht ligjeroj vendimin e Strasburgut, vendim dëtyrus. Përsa ko aspirojme të hyrme dreta të potënë në bashkimin e Europianë dhe vendimet e Strasburgut janë dëtyruse, unë uh, më mendoj që ja letësoj komplet punën drecis shqiptare e cila shpesher uh, në shumis në rasteve ka qene kapur nga politika. Uh, për para ta një, pak sekonda është kishim gjëgjajn e Alex Nikës, Mark Nika e cili është heroj i kësaj situate. Uh, ajse e kam dikur unë falë uh, zotit Mark Nika që kjo qështje është ndjekur me kose gwencë më tani. Besoj se tani dhe Zotin Nika dhe jet i qetë, uh, pasi me rakun e titë madhë që një piti mos kishtë e fatin e uh, ziverve izit dhe faik mërtës, të cilët uh, edhe pse u vërtetua që jam uh, shkryer vrasje, uh, vrasje me dashje indirekte dhe u dënua Agim Lupo dhe, dhe Andrea Prendi, ata bën vetëm 4 vite burg, 3 vjetë njëri, një vit tjetëri. Bilesi vetëm kash, po u dekoruan nga ish kreminisi Berisha për mbrotjen edhe për gjoja për kryrën e detyres në, në mënyrë shëmbullore. Mendoj që familja Anika ka pas shumë të drejtë që ka këmgurë që dosja të iqe nga përkurria tiranës, përkurrije cila ka dy persona që nuk djetë kush i ka vrarë, sepse Kemi, nuk kemi vetëm zotin Alex Nika, po kemi dhe Hekuran Dedën. Të dy këta janë pa autor, brasë e ty është pa autor. Në qëfës të dy tjërët është gjithër autori dhe nuk do hetojnë më, sepse Gjoja kam bërë edhe, edhe dënimin, uh, për, këto, për dy personat të tjerë, Alex Nika dhe Hekuran Dedën nuk ka autor. Ndërko, sot uh, prokurori që përfajtëson të spakun, tha që është një krim jo i planifikuar, pra nuk është planifikuar edhe pësë është një gjarë i rëndë. Për ta cituar konkretisht, prokurori Alfred Shehu është shprejur pavarësisht një gjarë rëndë, nuk rezulton që një gjarë i atjetë kryrë në formën e bashkunimit veçant që tjetë kompetence së pak. Pra, i gjithë debati e dim që ka qenë do të jetoj prokurori e tiranës, apo spakut, pakut, tashmë kemi një vendim, ama që ndrimi prokurorit spak, Sot ishë një ditë gri për spako, unë jam bështet se ka pra, hershme spako. Përse e rëdi këtë qëndrim, te ka një arsue për te atyre që u përdojnë si argumenta? Unë e rrithë me që sot ishë një ditë gri për spako, spako së shëra e pash, shëra e tretë që përpichet të ashtu i jetimin e kësa qështje. Dhe, do shikoja më shumë si një drua tje pasi, do dhe spaku spako ka që dru mu të mbaj në shpinë, nuk mu të mbaj më shumë, që ka nuk ës pasi vetë Gjukata Strasburgut, ka qenë shumë e qartë ku ka thonë që zingjiri shtetëror ose autoritetit komtare të Shqipëris nuk e kanë netuar këtë vrasje dhe e kanë zbërthyër në mënyrë ligjore si pas ligjeve të Shqipëris, por edhe si pas konventave europiane, që kjo është një krim shtetëror dhe kanë cituar më shumë se njëherë edhe ishë kërëministrin Berisha, si personi cili ka intimiduar ishë kërëpërkurore në përgjishme, strukturat e tuse, ekspertiza mbi trupin e Alex Nikës është nuk është bërë në kone e dur, ka ngritur komisione parlamentare, hetimore, pikërish për të shbërë dhe për të shvlerësuar prokurorin, ka sulmuar prokurorin me një fjallor rrugë, dhënë, të gjitha studimi... Provat kamerat e sigurizmë të në të gjitha janë të zhdukur variantës që është bërë dhe me gërdecin, gjithë shka që ka thënë Gjukatra e Strasburgut, Bres nuk ka thëmë një aftu shumë, dim ne që fa ka ndodhur. I të qojnë të gjitha që autoriteti i vetëm që mund të ahetoj këtë vrasi shtetërore, është spaku. Për më tepër që kemi dy personajë që tani janë darë, po atere ishin bashkë, Basha Berisha, edhe ndu e prejnë disërishtë, që janë zingjiri i cili, sidomos për këto dy vrasje, nuk janë përvetur. As këta, as ish presidenti Kos, Bamir Topi, as krye përkurorja për gjithme, por as Edi Rama që ishte në krye të asa proteste. I gjithë zingjiri që kam qëm pjes e asaj, asaj dite të zymt për shqiptarët, nuk është përvetur dhe nuk është marë parasysh nga përkurorja të iranës për të vetuar ose për të verifikuar. Berisha tani është pa imunitet, është i arestueshëm në kuadrë të etimeve që do të rifilaj? Pa tjetë që po, dhe u me ndoj që uh, ngrilla duke thënë në fakt se arvitu ke ju që janë ditë më dhaj, pa po vërtet të janë ditë më dhaj që nuk me ndonim që do vinin. Pasi të gjithë shqiptarët, ashtu si dhe unë, ishim pesimist, uh, sepse që nga uh, krimet që janë bërë parë në të 97-ës, në 97, të të gërdeci, njështë janari që janë pika kulminante të krimeve shtetrore, ku shtetin përzjet me krimin dhe është në anë e krimit, kishim një pesimizm që drecësia nuk do funksionojë e them dhe njërë që 20 janari nuk është hapur për shkak të drecis shqiptare, për kundra zi drecia shqiptare ka bërt pa mundurin që mos hape, të kaloj të mendosh të vriten 4 bura shqiptar, të kaloj me 4 vjetë dënim. Përkuria e kërkoj masë në fakt që t'ishte me 23 vjetë se cili, por ishte gjukata e tiranës ajo që ishe në funksion të politikës që e reduktojnë në 4 vjetë, Unë mendoj që edhe vendimi që është marsët nga gjukata e lartë ka që një vendim i qëruar dhe i pastruar nga Strasburgu. Por gjithsesi, është një oguri mirë dhe shpresoj që jo vetë në Berisha, por shumë personaje që kanë që në kretë politikës shqiptare të përgjien për të gjitha mëndzyra që i kanë, dënë, i kanë dënë dhe i kanë bërtë pësojnë Por Përshon një optimizm të kjo, po edhe me qëndrimin e sotëm të spak, sepse ku arrit një konkluzion dhe kjo ka shkaktuar dhe debat në seancën e sotë. Ajo ishe shëmtuar, pasi prokurori nuk më duk i përgatitur, pra, nuk më duk... Pra, gjukat të bina i ka ngritur dhe, to, dhe tonet uh, e zërit, në fakt, ka, kur ka, ka bërë në oponent. Ka bërë shumë mirë, pasi gjyqtari për këtë punë është, ne kemi parë dhe gjyqtarë të gjikë kosë që kanë arritur për blesë të kthejnë brapsh dosjet për të rihetuar, dhe kjo të regon dhe një integritet dhe një nivel të lartë profesional, kurse prokurori spaku, më vjen kej që spaku përfajsua matë prokurori cili uh, arin të thot edhe që uh, vrasit ishën të pa planifikuar atë shka është një minus i madhë për një përkurori cili nuk ka hetuar dosje, nuk ka planuar të hetoj dhe nuk ka të drejt të shprehet nuk ka për më tepër për një krim uh, që djet që dy, uh, dy personat tjë që janë vrarë, është vërdetua që janë vrarë nga, nga shteti, janë vrarë nga garda dhe nga personat që gjoja kishin për të tyrë të mbronin godinën. Mendoj edhe njëherë që sot është një dit gri për spakun, i cili do kështë bërë shumë mirë të heshte dhe të prise vendimin e gjukatës lartë, pa të atje për balë një person me një performansë të urët profesionale. Me gjitha të ju në njësit bisetës të që të pak të në Strasburgu përfshirë dhe vendimin e ditës e sotme, po të mor, mos marim parësysh faktin që spak tashmë do të hetojë është më lehtë ajo se çfarë Strasburgu ka thënë. Pra, të paktën ka dhënë një orientim. Është krim shtetror, është. Pra, nga ana juridike çfarë lehtësi është kjo? Unë unë kam vendimin e Strasburgut dhe po ta lexosha atë vendim, ai është një vendim i qeruar që orienton qartazi se ku duhet hetuar dhe çfarë nuk është hetuar. Imagjino, kemi 13 vjet që kanë ndodhur ato vrasje, në sot e kësaj ditë kemi në Rom, të Italisë, gjoja plumbin që ka vrar Alex Nikën në një laborator që është quar nga prokuroria e tiranës për tu analizuar të analizuar plumbit cili Amerikanët nuk e morën përsi, për pasi ishe dëmtuar si provë, po nga kjo prokurori. Donë, ishe pa verifikushëm. Donë, kemi gjithkohës që vërtitemi në një, një ujtë ndënjur tipik i drecis shqiptare, po për fat, tashme nuk kemi më të lidur në bas fyshekut të famshëm, por kemi dhe një familje cila vënë dispozicion e cila nuk kanë dë njërë kotë 30 vjetë, por kam redhë dhe provat të rejat forta, ndoshta edhe në më mënyrë indirekte nga aleat shqiptarë, të cilët edhe ata marin masat e tyre ku ka krimet të tila për të pasur dosje, duke njërë se si funksionë të rëtësia shqiptare për të pasur dhe ata prova paralele, por tashmë kemi një spak e cili ka të qartat e tyra për të ledzosh vendimin e Strasburgut, është një vendim shterus, dhe, e ka kapur me detajet të gjitha i gjatë që nuk janë bërë, dhe detyrimisht uh, uh, rekomandohet që duhet të bëhen. Më vjen kesh se e them dhe njerë që tashmë flitet vetëm për dy persona, vetëm për uh, Aleks Nikën e ndjerë dhe për Hekur Andedën, pasi për dy të tjerët është bërë pseudo uh, pseud ndëshkim dhe është përpjekur qeverit dhe djatha dhe majta t'i blej familjarët në thojnësa me pensione, me pagesa dhe me emrime të fmive të tyre në poste për t'u blerë heshtjen. Për fatë e rrithen dhe njerë që familja Nika e ndoqi deri në fund të drejtën, drejtsin e saj, duke qora aty ku në të gjithë e dinim të kësali Berisha dhe të shpura e ti, që gjithmonë uh, i ka zhjithu gjërat me gjak dhe me vrasje. Një këndit falenderoj që ishën studio. Falenderit ju.